nga dhjata e re, do të lexojmë nga Romaket, nga letra e apostollit Paul Romakëve, kapitulli 15 dhe paragrafi 14. Paragrafi 14 nga kapitulli 15 tek Romaket. Apostollimi dhe planet e Palit. Dhe sa për ju vëllezërit e mi, jam i bindur edhe unë vetë, se edhe ju jeni plot mirësi, të mbushur me çdo njohuri, të Zot të këshilloni njëri tjetrin. Por ju shkrova pjesërisht më me guxim, o vëllezër, që për shkak të hirit që mu dha prej Perëndisë, ju kujtoj që jam shërbëtor i Jezu Krishtit ndër kombet, duke punuar në shërbesën e shëtruar të Ungjillit të Perëndisë, që blata që janë kombet të bëhet e pëlqyer e shëtëruar në përmjet frymës të shejtë. Kam pra me se të mburëm në Krishtin Jezus për punët që kanë të bëjnë me Perëndinë, sepse nuk du të guxoj të flasë për ndonjën nga ato gjërat të cilat Krishti nuk i bërin në përmjet meje, për t'i sjellë në bindje kombet me fjalë dhe me vepër, me fuqi shenjash dhe mërkullish, me fuqi të frymës të Perëndisë, kështu që për Jeruzalemit e për qark gjerë në Iliri, kam përmbushur shpallin në ungjillit të Krishtit, dhe kështu duke patru në derë të ungjellizoj atje ku nuk ishte i njohur emri Krishtit, që të mos ndërtojmë mbi themelin në tjetër kujt, por sikur se është shkruar, ata ndër të cilët ai nuk u qe shpallur, do të shohin, dhe ata që nuk kishin dëgjuar do të kuptojnë. Dhe për këtë arsye u pengova shumë herë të vete ju. Por tani duke mos pasur më vend në këto vise dhe duke pasur prej shumë vjetësh mall të vite ju, kur të shkoj në Spanjë do të vite ju, sepse shpresoj t'ju shoh kur të kaloj dhe të më përcillni deri atje pasi të kënaqem sa do pak me ju. Por tani unë po shkoj në Jeruzalem për të shërbyer, për të shërbyer shejtnorvet. Sepse atyre nga Maqedonia dhe Akaia u pëlqeu të japin një ndihmes për të varfrit që janë ndër shejtnorët e Jeruzalemit. Kjo u pëlqej atyre më të vërtet dhe janë debitor ndaj tyre, sepse në qoftë se kombet u bën pjestar me ta në të mirat fërmërore, kanë detyrë të shërbejnë atyre edhe më me të mira materiale. Si ta kem kryer këtë punë dhe t'ua kem dërzuar këtë fryt, do të shkoj në Spanjë duke kaluar nga ju. Duke ditur se duke ardhur të ju, do të vi në mbushëllin e bekimeve të ungjillit të Krishtit. Dhe ju lutem o vëllezër për Zotin tonë Jezu Krisht dhe për dashurinë e frymës të luftoni bashkë me mua në lutje të Perëndia për mua, që unë të shpëtoj nga jo besimtarët në Jude dhe që shërbesa ime që po bëj për Jeruzalemin të jetë e pranueshme për shejtnorët, që të vi me gëzim të ju në dashtë Perëndia dhe të prehem bashkë me ju. Dhe Perëndia i paqes qoftë me ju të gjithë. Amen. Amen fjalës të Zotit. Apostulli Paul pra, fill pas udhëtimit të tij për në Efes dhe pas vuajtjes që kaloi atje në 57-ën pas Krishtit, u nis i lidhur nga fryma që të shkojë në Jeruzalem, duke ikur nga Efesi. Kështu pra kaloi nga Maqedonia, kaloi nga Greqia dhe nga aty vazhdoi që të arrijë deri në Jeruzalem. Sigurisht, kudo që kalonte, fryma e shenjt e paralajmëronte se në Jeruzalem që do të shkonte tani, kishte për të kaluar ditë të vështira, sikurse do të përjetoi përndjekje të mëdhaja nga judejt, nga bashkëadhëtarët e tij, të cilët sigurisht i donë shumë dhe për këtë arsye dhe thotë se do të doja të bëhesha mallkim për vëllezrit e mi, bashkëadhëtarët e mi, në mënyrë që të njihnin Krishtin.
Por si pas fjales profetike, populli i Izraelit, përfundimisht në mosbindjen e ti, besuan kombet, ashtu sikur se në mosbindjen e kombeve, besuan dhe pranun ligjin e Perëndis populli i Izraelit. Kështu pra duke arritur drejt fundit të letrës të ti që e shkruajti apostulli Paul nga Korinthi, duke ikur për në Efes, vazhdon këshillat e ti për në kishën e Romakëve, e Romës do me thënë, vëllezërve të cilët nuk i kishte vizituar, për ta kishte dëgjuar shumë fjalë të mira për atë kishë se dashuri, shpresë dhe besim kishin, por gjithmonë dëshironte që ta vizitonte Romën, por nuk ja dilte dot. E dinte nëpërmjet fjalës profetike se së pari do të shkonte në Jeruzalem dhe nga Jeruzalemi pastaj Perëndia do ta drejtonte në Romë. Dhe nga Roma të bënte udhëtimin e tij apostolik të fundit drejt Spanjës. Dhe drejt nga Italia të shkoje në drejt Evropës jugore dhe në fund të kthej përsëri në Rom dhe aty të mbaronte vepra e tij për lavdi të Perëndis atë si njëri i krishter i Perëndis. Sikur se kishte folur dhe drejtuar dhe shpjeguar Perëndia, sikur se dërgoi letrën e fundit të tij të Timoteut, duke thënë se e di se erdhi koha e largimit tim. E largimit tim do të thotë që të çlirohej nga trupi i tij. Sepse luftën e mirë luftova, besimin e mirë mbajta, rrugën e mbarova dhe tani nuk më mbetet tjetër përveç se të marr kurorën e drejtësisë nga i drejti Perëndi. Dhe këtu dua të them diçka që ishte shumë kritike për mua. Nuk e dija çfarë do të thojnë se luftën e mirë luftova dhe gjithmonë pyesja dhe thoja o Zot, kush është lufta e mirë që duhet të luftoj? Që duhet të bëj, se nuk jam as Pietri, as Pali, nuk ju afrohem as pak atyre. Cila është kjo betejë e mirë që duhet të bëj pra? Dhe më kujtohet një darkë, ndërsa lutesha, erdhi Zoti dhe më tha: "Mundohuni, kjo është betejë e mirë." Që të hyni në përmjet portës ose në përmjet derës të ngusht, sepse e ngusht është dera, e vështirë është udha që duhet të mbaroni, dhe do të mbaroni duke këmgullur deri në fund, me besim dhe atëherë do të merë një kororen e drejtsis. Atëherë pra të dashur vlezër dhe motra, beteja jonë, jo e jimja, por e të gjithë vetë ne, e gjithë se cilit veçanarisht, është që të luftojmë të gjithë që të hymë në përmjet portës të ngushtë. Sepse ngushtë është dera, pak janë ato që gjenë atë derë, por vetëm ajo është që të drejton në udhën e vështirë. Dhe që në përmjet udhës të vështirë është vetëmja që të shkosh për në mbretërinë e qiejvet. Në qo se do të qëndrojmë deri në fund, do kemi mbajtur besimin tonë. Kush qëndron deri në fund do të shpëtohet. Sepse duhet pa tjetër që të gjithë sa duan të jetojnë me ndershmëri, duhet të vuajnë, të përndiqen për drejtsinë e Perëndis, por edhe për emër të Jezu Krishtit. Kështu pra duke e mbaruar këshillat e tij, derisa përshkruan dhe zbulon dhe shpjegon edhe një herë tjetër se Jezu Krishti, kur erdhi në mish në tokë, në mishin e tij, u bë shërbëtor i rrethprerjes, do më thënë i të rrethprerëve, do më thënë i judejve, që ndroj 30 e gjys duke predikuar, sikur të se dëshmon a i vetë duke thënë se unë nuk erdha për të tjeret, por erdha për delet e humbëra të Izraelit. Por duke ikur me anë të ringjalljes të ti, por edhe me misionin e frymës të shenjtë, urdhri është që thotë shkoni dhe mësoni të gjitha kombet, duke i mësuar atyre të gjitha ato që unë ju kam shfaqur juve. Pra misioni në përmjet Jezu Krishtit, i trupit të Krishtit, pra që është kisha, është që të flasë drejt kombeve. Sepse nuk kanë për ta pranuar Krishtin populli Izraelit, vetë se pas rëmbimit të kishës, kur të dale nga mes i tyre, të largohet nga mes i tyre kisha, që kokë është Krishti, dhe princ i kishës, mbret i kishës dhe zot i kishës është vetë Jezu Krishti, kur të largohet pra
kisha nga mesi që e pengon të shfaqet antikrishti, do të shfaqet atëherë ai dhe në mes të 7 vjeçarit në brenda 7 muajsh do të ndërtohet tempulli të cilin kaq shumë dëshirojnë tani ta ndërtoj populli i Izraelit, do të ndërtoj antikrishti dhe do të besojnë se ai është Mesia dhe kështu e din se tempullin do të ndërtoj Mesia. Por në mes të 7 vjeçarit, në 3 vjet e gjys, kur kryengjëlli Mikael, kur komandanti i ushtrisë të popullit të Izraelit do ta mposhtë djalin dhe do ta hedh mbi tokë, atëherë do të marrë pushtetin e plot antikrishti në pjesën e dytë të 7 vjeçarit, do të ulet në tempullin e Perëndis, do ta shfaqë veten e tij sikur se është Perëndi dhe atëherë populli i Izraelit ka për të kuptuar se nuk është ai Mesia, sepse Mesiu është Jezusi të cilin e te ishpuan. Dhe si do ta kuptojnë? Do ta kuptojnë sepse Perëndia do të derdh frymën e hirit dhe të mëshirës ndaj popullit të Izraelit në mënyrë që të vinë në njohuri të së vërtetës, të dëshmojnë se Jezusi Nazareas është Krishti Mesia, të thrasin emrin e tij dhe të shpëtohen dhe të marrin pjesë edhe ato në ringjalljen e parë përpara dasmës së Krishtit menuese me kishën, domethënë, me anë të mbledhjes të engjëjve që do të dërgojë e Krishti, mbledhen e të gjithëve, edhe të dhjatës të vjetër, edhe në të 7 vjeçarit të antikrishtit, mbledhen e të shenjtërve. Dhe pastaj do të vendos 1000 vjeçarin e mbretërisë të tij. Por këtu do të flasim për atë që shkruan për rrethprerjen, shkruan për rrethprerjen e të vërtetës të Perëndis. Për çfarë arsyet? Që të vërtetoj Jezu Krishti të gjitha premtimet që u ka dhenë etërve të popullit të Izraelit së pari, nga fjala profetike u përshkruan dhe u shkruajtën për mësimin ton, dhe e dyta që të lavdërohet, të shpëtohen e kombet, sikurse është e shkruajtur se Krishtin do të dërgoj për të kombet. Falipalin do të dërgoj të kombet. Dhe kështu lutet apostulli Pal edhe për judejt, lutet edhe për romaket dhe për kombet e tjera, dhe më thënë, por Roma ishte kryeqyteti të gjithë dheut atëherë. Dhe lutet për Romeu, për romaket, duke ju thënë se Perëndia ju mbusht me plot gëzim, me plot hir, me anë të besimit të Jezu Krishtit, në mënyrë që të kur të mbusheni me anë të besimit, të mbusheni me plot gëzim dhe paqe, do të teproni në shpresën në Krishtin me anë të forcës të frymës të shenjtë. Dhe atëherë do të jeni me të vërtet të bekuarit e Perëndis atë, sikur se shpresoni vetëm në Krishtin Jezus. Dhe tani duke përparuar, vjen dhe shpreh dëshirën e ti për romakët, duke ju thënë, se edhe unë vëllezër për ato që kam dëgjuar, se keni besim shpresë dhe dashuri, jam i sigurt, jam i bindur, se tani me jeni plot mirësi, dhe më thënë, nuk ka asë një gjurëm dinakrije dhe ligësijet në ju. Zemra juaj është plot e pastër. Kjo është shumë rëndësishme të dashur vëllezër dhe motra për ne. Jo vetëm se jemi nga kombet, pra nga jo hebrejt, por që të mundemi të mësojmë njëri tjetrin për të mirën e gjithë se cilit prej nesh dhe për bekimin e kishës. Kushti bazë që të mund të kuptojmë, jo se jemi mësues, mos u bëni shumë mësues, na thot fjala e Zotit. Sepse në gjykim të madhë të gjendemi të gjithë ne, por në të kundërtën, sikur se prindrit duhet të mësojnë fëmijët në fjalën e Zotit, kështu edhe ne, thot apostulli Paul, nëpërmjet romakëve të atëherë dhe Krishti na flet ne sot. Jam i sigurt, thot, se jeni plot mirësi. Dhe pyetja është, a jam plot mirësi në mënyrë që të kem vazhdim të mirë? Apo kam mendime dinake, mendime të liga? Apo kam mendime të ndryshme? Dhe më thënë,
mendoj me ligësi, sepse nëse kam mendime të liga, të cilat duken duke patur gjykimin dhe dënimin ndaj të tjerëve, akoma edhe duke patur doktrina dhe mësime të tjera, atëherë kjo është e sigurt se nuk mund të vazhdoj në të ardhmen. Pra duhet së pari të jem plot mirësi. Dhe si do të bëhem? Pa mua nuk mund të bëni asgjë, thot Krishti. Pra është shumë serioze në lutjen tonë të kërkojmë nga Zoti dhe të themi, o Zot, pastroje zemrën tonë plotësisht, sepse lum ato që kanë zemrën e pastër, sepse ato do të shohin fytyrën e Perëndisë. Pastroje zemrën tonë në mënyrë që të jetë e mbushur me mirësi, pa patur mendime të liga, pa patur dinakria të djallit dhe pa patur diçka që mund të lejoj të vinë ta infektoj zemrën tonë, sepse zemra jonë duhet të jetë e mbushur me dashurinë e Perëndisë atë që derdhet në zemrat tona vetëm nëpërmjet frymës të shenjtë. Sigurisht dashuria të gjitha i duron, të gjitha i pret, të gjitha i beson, i shpreson, i duron. Ky është pra mirësia e plotë e një zemre të një njeriu të pastër. E një njeriu që ka këtë dashuri, të gjitha i beson, të gjitha i duron, jam i till, nuk pyes për ty nëse je, sepse nuk e di për ty dhe nuk mund të mësoj. Dhe nuk mundet as Zoti nuk ka për të bashfaqur, sepse gjithë secili ka ngarkesën e tij dhe peshën e tij. Unë pra do të shkoj tek Zoti dhe të them, o Zot, a e zemra ime mbushur me mirësi apo jo? Pra e mbushur me mirësi, e dyta, e mbushur me çdo njohuri. Ja dëgjo pra, një zbulesë të plot këto. Dhe kush është ai që ka zbulesë të plot dhe nuk mashtrohet? Atëherë pra, dhe nuk mashtron dhe të tjerët, është ai i cili është mësuar që të shërbej, ti shërbej Krishtit në veprën e tij. Për këtë arsye, kush nuk i shërben Krishtit në veprën e tij, nuk mund të jetë managjues i diturisë të Perëndisë, i mistereve të mbretërisë së qiejve. Pra shumë e rëndësishme të dashur vëllezër dhe motra që të dimë të shërbejmë veprën e Krishtit. Jo veprën time, as veprën e familjes time, por së pari veprën e Krishtit, në mënyrë që Perëndia të na zbuloj dhe të na shfaq, që të na japë mundësin që të managjojmë të gjitha misteret e mbretërisë së qiejve, në mënyrë që të jem i mbushur me çdo njohuri. Por gjithashtu duhet patjetër që të kem atë dëshirën, por edhe vendimin që të shërbej të gjithë vëllezërve të mi në kishë. Të gjithëve. Jo vëllezërit që i kam si shok të ngushtë, më falë o Zot, jo disa, një pjesë të tyret, por të gjithëve. Dhe veçanarisht ato më të vegjlit, veçanarisht ato më të vështiret, dhe të them dhe diçka tjetër, atyre që janë më me probleme. Përse? Për të mirën e tyre dhe për ndërtimin e kishës. Dhe si u shërbej? U shërbej me përulje, me dashuri, me besim dhe me shpresë në Krishtin. Atëherë pra i mbushur me njohuri dhe kështu, i mbushur me njohuri, plot me mirësi, do të mundeni që të këshilloni njëri tjetrin dhe të ndërtoni njëri tjetrin. Sa serioze dhe kjo, e? Dhe e dini sepse është serioze, sepse thot shkrimi. Dhe dua ta lexoj pak, sepse është me të vërtet diçka që me bën përshtypje, do të thoja, si pas mendimit tim. Sepse është nevojshme në letrën drejtuar Korintësve, që të ketë edhe herezi në mes jush, në mënyrë që të duken të sprovuar, të dalin të sprovuar ato që provohen. Atëherë pra, skandalet mirë për ato që i sjellin, më mirë të lidhet guri mullirit në qafën e tyre. E din çfarë do thotë të jetë guri mullirit?
dhe të hidhet në det. Dhe se sa të skandalizoj një, të skandalizoj një më të vegjlit nga këto. Por edhe herezit. Herezia çfarë do të thotë? Do të thotë të kesh të jesh i njëanshëm, të kesh mendime të tjera. Pra, në qoftë se jemi të mbushur nga mirësia e Perëndisë dhe të mbushur me çdo njohuri, atëherë do të mundemi me të vërtetë që të jemi të Zotit apo të këshillojmë apo të ndërtojmë njëri tjetrin dhe në fund të ndërtojmë kishën. Dhe vazhdon apostulli Paul duke dëshmuar dhe duke thënë se për këtë arsye edhe unë vëllezër ju shkruajta pak me guxim, do me thënë mbase me këtë guximin që marrë sikur të zihem pak me ju, sepse ndryshe nuk do të mund të këshilloni dhe të ndërtoni njëri tjetrin dhe kishen, në qoftë se nuk jeni të mbushur me mirësi dhe me njohuri të plot të mistereve të Perëndisë. Për këtë arsye po ju shkruaj pak me guxim, leqë nuk ju njoh nga afër, por dua t'ju kujtoj për hirin që mu dhan nga Perëndia që t'ju shërbej jo hebrejvet, dhe paragrafi 6 është i rëndësishmi, ku thot: t'ju kujtoj që jam shërbëtor i Jezu Krishtit ndër kombet, duke punuar në shërbesën e shëtëruar të ungjillit të Perëndisë. Do me thënë të shërbej mes botës dhe njerëzit dhe Bibla nga ana tjetër. Pra unë jam në mes dhe ndërmjetësoj në mënyrë që ungjilli i Jezu Krishtit të zotëroj në zemrat e njerëzve. Dhe mundësisht misioni im është, sikur se më dërgon Zoti, kjo të jetë puna ime për njerëzit e për kombet. Në mënyrë që në qoftë se unë jam një ndërmjetës i mirë që të ndërmjetësoj mes të njerëzve për ungjillin e Jezu Krishtit, atëherë oferta e kombeve për Perëndin do të jetë e pranueshme, sikur se do të jetë e shëtëruar nëpërmjet frymës të shenjtë. Do më thënë, shërbej duke u lutur dhe duke ndërmjetësuar për njerëzit në mënyrë që të pranojnë ungjillin e Jezu Krishtit, kjo është puna ime. Nga njëra anë njerëzit dhe nga anë tjetër ungjilli i Jezu Krishtit, dhe unë lutem dhe ndërmjetësoj për njerëzit në mënyrë që të pranojnë ungjillin e Krishtit, në mënyrë që oferta e kombeve të ndaj Perëndisë të jetë e pëlqyer. Dhe përse do të jetë e pëlqyer? Sepse do të jetë e shëtëruar nëpërmjet frymës të shenjtë. Kjo është puna ime. Dhe ta them edhe pak më sakt, kjo është edhe puna jote. Puna jote nuk është asgjë që të jesh në mes nga njëra anë e ungjillit të Jezu Krishtit nëpërmjet frymës të shenjtë dhe të njerëzve. Në mënyrë që ungjilli i Jezu Krishtit, që është forca Perëndisë, të shpëtojë njerëzit me ndihmën e lutjes tënde që të besojnë ato në ungjillin e Krishtit dhe të shpëtohen dhe do të shëndrohen dhe të bëhen njerëz të shenjtë, pra oferta atyre do të jetë e shëtëruar nëpërmjet frymës të shenjtë. Kjo është puna jote, kjo është puna ime, kjo është puna të gjithë secilit prej nesh. E të gjithëve së bashku, jo, por e të gjithë secilit veçanarisht. Dhe kështu pra, tani thot apostulli Paul, unë mburrem në Jezu Krishtin për punën që për punën dhe për lavdin e Zotit ton. Vallë, mburresh, kush të mburret, le të mburret në Zotin. Pra, mburrem, sepse atë që bej, e bej si pas hirit të Jezu Krishtit. Asgjë nuk mundem të bëj nga vetë vetja ime. Pra, kështu, mburrem në Jezu Krishtin për punën që kam të bëj në Perëndin. Për çfarë arsyet? Për arsyet, sepse nuk do të mundem të them asgjë më tepër
Jo për ato që kam bërë unë, por për ato që ka bërë Krishti në mua. Kjo është mburrja ime. Sa bukur, e? Se Krishti më përdor për veprën e tij. Do më thënë, jam e sharra e marangozit. Do më thënë, unë jam sharra, nuk jam marangozi, por jam sharra. Apo jam mistria e ustajt. Apo jam vegla e zgjedhur në duar të Zotit, e shejtëruar nga Perëndia dhe e përgatitur për çdo vepër të mirë. Kështu pra mburrem për veprën që bën Krishti me veglën e tij që jam unë. Nuk mburrem për veprën që bëj unë. Jo. Dhe kjo është përgjigja e pyetjes ku shpeshherë që më bëjnë, si është e mundur që njeriu të shkojë dhe të gjejë derën e mbyllur atyr atëherë kur të thotë se në emrin tënd profetizuam, në emrin tënd bën mrekullira të mëdha, ai njeriu kujtoi se i kishte bërë vet ato. Dhe kur shkoi e gjeti të mbyllur derën. Pra nuk bëjmë ne gjë nëpërmjet duarve të apostujve, Zoti bëri shenja dhe mrekullira të mëdha. Nëpërmjet duarve të apostujve. Pra e bëri Perëndia. Pra asgjë nuk din. Asgjë nuk e di se çfarë duhet të bëj. Dhe asgjë nuk kuptojmë. Por kur kemi një përulje të tillë, atëherë gjejmë hir nga Perëndia dhe rezultatet tona janë me të vërtet frytëdhënëse, të bekuara. E lexoj edhe një herë tjetër si përgjigje në pyetjen. Përse të bekuarit i nxjerr jashtë Perëndia? Sepse apostulli Paul vjen dhe shpjegon duke thënë se nuk do të guxoj të flas për ndonjë nga ato gjërat të cilat Krishti i ka bërë nëpërmjet mejet. Për çfarë arsyet? Për të sjellë në bindje kombet me fjalë dhe me vepër. Nuk i bëret i Paul, ma unë çfarë të bëj? Krishti i bëri duke më përdorur si vegël të zgjedhur mua të voglin dhe të pavlerin. Dhe që të mos mburrem mundësisht me dhadhën e engjëllit të Satanit të më godas, në mënyrë që të jem gjithmonë në përulje. Dhe kur shkova dhe i thash, o Zot, çlirom nga kjo sëmundje, jo, thot, kjo është hiri im për ty. Është hirë që dërgoj engjëllin e Satanit të të godas, pra të që të mos mburresh dhe të shkosh në ferë. E të mërshme është kjo. Pra apostulli Paul rrezikohet të shkojë në ferë. Ai vet e thot, mbase do të arri në ringjalljen e të vdekurve. Për këtë arsye çfarë dëshmon dhe thot? Thot se jam më i vogli i të gjithë të shenjtërve. Për këtë arsye dhe gjen hir nga Perëndia. Dhe zbulon se Krishti bëri nëpërmjet apostullit Paul për bindjen e kombeve me fjalë dhe me vepër, me fuqi shenjash dhe mrekullirash, me fuqi të frymës të shenjtë të Perëndis, në mënyrë që vepra e apostullit Paul që vazhdoi nga Jeruzalemi dhe arriti deri në Iliri, ku është Shqipëria. Gjithë këtë zonë e përshkoi apostulli Paul duke rrëfyer Jezu Krishtin dhe Jezu Krishti bëri shenja mrekullira të mëdhaja për shpëtimin e kombeve. Por kisha marrë një vendim, thot. Nuk shkoja të predikoja aty ku kishin shkuar të tjerë përpara mejet në mënyrë që të mos ndërtojnë në themel të tjerëve. Sepse duke studiuar, sepse gjithmonë studion të fjallën e Perëndis, apostulli Paul, duke studiuar fjallën e Perëndis, kuptoja që thoshte në mënyrë profetike se përfundimisht do të transmetohet atyre që s'kishin dëgjuar kur për Krishtin të dëgjojnë të vërtetën. Dhe do të dëgjojnë ato dhe do të kuptojnë ato të cilët s'kishin dëgjuar kur. Kjo pra është vepra e Krishtit, të shkoj tek ato që thot apostulli Paul, të cilët as nuk kanë parë dhe as nuk kanë dëgjuar, dhe ato do të shohin dhe ato do të kuptojnë. Për tek ato do të shkoj në mënyrë që të kem rezultat, të kem fryt. Nuk shkoj atje ku e din, ku kanë dëgjuar, ku janë të shpëtuar. Çfarë t'ju shtoj më tepër atyre? Atje çdo i shpëtuar ka mësuesin e tij Jezu Krishtin. Për mua s'ka nevojë.
Për mua ka nevoj ai që s'ka dëgjuar dhe ai që nuk ka parë kurr. Në mënyrë që për këtë arsye jam apostol dhe kjo është për apostojt, për të dërguarit, do më thënë, në përmjet vullnetit të Perëndis nga Jezu Krishti për shpëtimin e kombeve. Në përmjet apostojve dhe në përmjet ungjilltarve. Tjetër pra, profetët Barind dhe mësuesit që janë për kishën. Janë 5 shërbesat. 3 janë për kishën, profetët që flasin me profeci për para Perëndis, Barind që kollotin kishën e Krishtit si pas fjales të Perëndis dhe mësues që zbulojnë dhe mësojnë misteret e mbretërisë qejvet. Si, Krishti i bën këto, sepse Krishti dha Barind, mësues dhe profet, për janë edhe dy shërbeset e tjera që janë për përjashta kishës, që janë apostut dhe ungjilltarët. Dhe ato Zoti i dërgon aty ku nuk kanë dëgjuar, ku nuk din, nuk kanë kuptuar. Dhe u jep atë shërbesën e madhe, apo atë dhuntin e madhe do të thoja, që të flasin dhe të shpëtohen ato që s'kanë dëgjuar kur. Pra, janë dy lloj shërbesash. Njëra është ajo që dërgon Krishti, jashtë kishës, në mënyrë që të shtojë të shpëtuarit, të vendosë të shpëtuarit në kishën e tij, dhe ato që janë në kishë për të ndërtuar që të hynë në mbretërinë e qiejve. Për këtë arsye, thot apostulli Paul, nga që ky është misioni im, do të shkoj tek të gjitha këto zona, do të thënë nga Jeruzalemi deri në Maqedoni, deri në Shqipëri, më falni, do më thënë në Perazin, të shkoj në Greqi, të dal deri në Iliri, dhe kjo më mori gjithë këtë periudhë kohore që jemi deri tani. Por e di tani nga Zoti se tani me kam mision që të shkoj për para të kthehem në Jeruzalem, pengohesha që të vijet të kju në Rom, pra, sepse duhet të mbaroj e këtë mision së pari, dhe së dyti, pasi ta kem baruar këtë mision të parë, në udhëtimin e tret apostolik në Efes, i drejtuar nga fryma do të shkojnë në Jeruzalem. Dhe nga Jeruzalem, i atje të rrëfej Jezu Krishtin, tek pleqt e popullit, tek farisejt, tek targambledhësit, tek me të vërtet, tek njerëz të përkushtuar në Perëndin, por edhe tek princat dhe tek mbretrit e vendit të Jeruzalemit. Por e dinte shumë mirë se ishte plotësisht informuar nga fryma e shenjtë se atje do të vuante shumë dhe do të rrezikohet akoma dhe jeta e tij. Por nuk ka për të mbaruar aty jeta e tij, sepse Perëndia e ka që të shkojë deri në Spanjë. Pasi së pari të ketë kaluar nga Roma. Kështu i kishte thënë Perëndia, do të shkosh në Jeruzalem, do të përmbushesh misionin tënd atje. Do më thënë të qosh ofertat e Maqedonisë, të Greqisë dhe të Efesit tek vëllezrit tuaj në Jude, sikurse janë debitor, sikurse do më thënë ja kanë borgj hebrejvet, judejvet, sikurse u bën pjestar të hirit në përmjet judejvet në gjerat fërmërore, dhe kështu pra e, duhet edhe ato që të shërbejnë judejvet në anën materiale. Dhe kështu pra i mori ofertat nga Athina dhe nga Efesi dhe vazhdoj udhimin e ti që të shkojnë në Jeruzalem, duke e ditur se atje do të vuante shumë. Por e dinte shumë mirë se do të vuante që ndrej rreth 2 vjetësh atje në Jeruzalem, nga 58-a deri në 60-ën, në 57-ën shkruajt kjo letër, në 58-ën shkoj në Jeruzalem, që ndroj pak a shumë 2 vjetë në Jeruzalem, dhe në 60-ën, dhe u kthye tani më në Rom, por në përmjet një vuajtje shumë të madhe, ku ishte udhëtimi i kthimit të ti në detin me furtunë, ku nuk du të flasim tani për këtë, derisa e dini edhe shumë mirë që kemi dëgjuar shumë herë,
derisa arritin në Rom në 61-shin dhe qëndroi në një shtëpi i burgosur deri në 63-shin. Dhe pasi doli nga ajo shtëpi që ishte i burgosur, vazhdoi udhëtimin e katërt misionar, ku nuk përshkruhet udhëtimi i katërt me hollësi, bashkë me të nuk ishte Sila, i cili shkoi deri në Spanjë, domethënë krejt përshkoi nga Roma Europën jugore, do më thënë Spanjën, Portugalin, dhe kjo mbajti 63, 64 dhe në 65 nuk thyje. Kur u kthye në 65, u arrestua në Rom, qëndroi deri në 67 apo 68 në Rom, i burgosur, dhe në 68, pak përpara shkatërimit të Jeruzalemit, atëherë u e vran duke lavdëruar me vdekjen e tij atin Perëndi nëpërmjet frymës të shenjtë. I din këto tani Pali, nuk i njeh me hollësi gjërat se si do të shkojnë, nuk e din fiks se çfarë do t'i ndodhë, e din se në Jeruzalem do të përndiqej, nuk din se si do të kthehej, duke thirrur emrin e Qezarit, sikur se ishte romak, nuk e din të çfarë do të ndodhte në udhtimin që të shkonte deri në Malt me një anije të pa kontroluar, do më thënë, ku vetë Perëndia drejton nga Kreta në Malt, të predikojnë në Malt Ungjillin, të besojnë maltezët, të besojnë edhe të gjithë ato që ishin në udhëtim me të në anijen që udhëtonin, dhe me një anije tjetër nga Malta të shkonte në Rom. Dhe atje në Rom të qëndroi, sikur se tham, 2 vjet në një shtëpi private, dhe aty dërgon të letra, por a i vetë dëshmon duke thënë se dua të dini, vëllezër, se të gjitha sa ka ndodhur në mua, këtë e shkruan të letra Filipianëve nga burgu ku ishte në atë shtëpinë private. Të gjitha sa më ka ndodhur nga udhëtimi im, nga Efesi, deri këtu ku jam tani në burg, në Itali, të gjitha këto ndodhen që të përparoj ungjilli i Jezu Krishtit. Të gjitha sa u bën për të besuar njerëzit në Jezu Krishtin, sikur se mua më përdori si një prift dhe ndërmjetës në mes të ungjillit të Perëndis dhe të njerëzve të kombeve që të besojnë, dhe në Judea akoma, edhe në Malt, edhe në Rom, dhe 2 vjet në burg, dhe predikimi ungjillit arriti deri tek Qezari. Pra gjithë palati i tij, gjithë anaktori atje mësuan dhe dëgjuan për Jezu Krishtin, sikurse apostulli Paul ishte i mbyllur në atë shtëpi private si i burgosur. Mbaroi ky mision i tij në Rom dhe iku nga aty dhe shkoi në Spanjë, pra në Evropën jugore. Nga Spanja nuk e dim se çfarë u bë, por është e sigurt se atje besuan, sepse Evropa jugore janë të krishterë, besuan pra dhe atje, dhe në 66-ën u kthye në Rom, mundësisht në kishën, në historinë e kishës flitet sikur me udhëzimin e Perëndis u kthye. Tani nuk e thot Bibla, por historia e kishës e thot, dhe aty ku ishte në misionin e tij në Evropën jugore, e vizitoi Zoti dhe i tha se mbaroi vepra jote këtu. Pra kthehu në Rom dhe aty du të besh dëshmin të ndët e fundit dhe aty du të vrasin. Tani se sa është e vërtet nuk e di, për kështu e shkruan historia e kishës, për nuk e shkruan fjala Perëndis. Unë e them si një tradit njërzore, tani se sa e vërtet është nuk e di. Pra kështu flitet. Kështu pra dëshmon dhe lexoj nga paragrafi 28. Si ta kem kryer këtë punë, pra në Jeruzalem, për Jeruzalemin dilën këto, dhe ta kemi dorëzuar këtë fryt të vëllezërve nga Maqedonia, nga Efesi, pra dhe që të ndihmoj njerëzit që ishin në varfëri atje në Jude, e di thot se do të shkoj nga në Rom, do t'ju shof dhe do t'ju flas për ungjillin e Jezu Krishtit ndërkohë që do t'ju njof, nuk e dinte se si do të ishte 2 vjet në burg, por do të kaloj në Rom, thot, nuk e dinte se për sa kohë do të ishte atje, dhe pastaj do të shkoj në Spanjë.
dhe aty do të shkoj të predikoj ungjillin sikur se thamë dhe do të kthehem pastaj. Dhe duke përmbushur për shkrimin e tij ku është me të vërtet trënditëse në këtë letrën e Romakëve, thotë: "Ju lutem vëllezër për Zotin ton Jezu Krisht, por edhe për dashurinë e frymës të shenjtë, duke i ditur planet e mia, ju të luftoni bashkë me mua si në lutje të Perëndia për mua, në mënyrë që ky udhëtimi im të jetë me rezultat dhe të jetë frytëdhënës dhe i bekuar." Dhe flet tani për një udhëtim nga 57-a deri në 65-ën apo 66-ën. Domethënë 8 vjet pak a shumë. 2 vjet do të qëndroj në Jeruzalem deri në 60-ën, 1 vit në udhëtimin e tij deri në Maltë, deri në 61-ën, 2 vjet në Rom i burgosur dhe 3 vjet deri në 65-ën në Evropën Jugore. Dhe në 65-ën mbase, sikur si u shpjegova, i udhëzuar nga Zoti, duke mos qenë i sigurt se unë jam i sigurt se të gjitha sa bënte Zoti e pali, i bëte duke qenë i udhëzuar nga fryma e shenjtë. Pra jam i sigurt se me udhëzim të Perëndis u kthye përsëri në Rom dhe aty në Rom qëndroi 2 vjet të tjera në Rom i burgosur, mbase edhe 3 nga 65-a deri 67-ën apo 68-ën dhe aty i hoqën kokën. Dhe aty nuk bëri gjë tjetër veç se të dëshmoj sa ishte edhe në fund në Rom, se sa dëshmoj të dëshmoj Krishtin. Por të dim diçka që duhet të dim mirë, se kemi nevoj për lutjet e vëllezërve tonë. Nuk bëhet vepër e Perëndis. Unë kam nevoj për lutjet e gruas time, për lutjet e fëmijëve të mi, të nipërve të mbesave, të kishës, për gjithçka që të bëj, mjafton që ta bëj në emër të Krishtit. Gruaja ka nevoj për lutjet e mia, për fëmijët, të nipave, të vëllezërve dhe të motrave, për gjithçka që të bëj në emër të Jezu Krishtit. Dhe kjo ekziston për të gjithë ne. Për këtë arsye, të dashur vëllezër dhe motra, është shumë e rëndësishme dhe shumë e bekuar, sepse është vullnet i Perëndis, sikur se thot apostulli Paul, i lutem pra së pari, përpara së gjithash, përpara së gjithash, që të bëni lutje, falënderime për të gjithë njerëzit. Ky është urdhër. Dhe urdhër sipas përparësisë, do më thënë të mos harrosh të lutesh për komshit e tu, mos harro të lutesh për farefisin tënd, për të afërmit e tu, është urdhër i Zotit, dhe sigurisht të mos harrosh të lutesh për gruan tënde, të mos harrosh të lutesh për burrin tënd, të mos harrosh të lutesh për fëmijët e tu. Jeta jonë është që të lutemi për të gjithë njerëzit, urdhër dhe mundësisht për para së gjithash, dhe gjithashtu të lutemi edhe për të gjithë ato që janë në pushtete, që Zotit t'i bekoj ato njerëz të cilët janë që drejtojnë, janë ato të që qeverisin vendin, në mënyrë që me lutjen tonë të veproj Perëndia, sikur përgjigje e lutjeve tona në mënyrë që të kemi të kalojmë një jetë të qetë, pa turbullira, me çdo perëndishmëri dhe ndershmëri. Pra, a don të kesh në jetën tënde paqen e Perëndis, qetësinë, me çdo perëndishmëri dhe ndershmëri? Pra, përpara se gjithashtu lutesh për të gjithë njerëzit, veçanërisht për ato që janë në pushtete. Ky është sekreti i madh i njerëzve të cilët me të vërtet jetojnë një jetë të qetë, pa trënditje në çdo perëndishmëri dhe ndershmëri, pra pa vuajtje. Nëse lutesh vetëm për veten tënde apo hajde edhe për familjen tënde, rezultati nuk do të jetë edhe kaq i mirë.
Unë dua t'ju kujtoj atë që me ka thënë Perëndia dhe me ngushëlloi dhe që e përcaktoi jetën time. Kur dikur kisha probleme me djalin që ishte i vogël, shkova dhe u lutaj dhe thash: Zot, ndihmoje djalin, çfarë do të bëj me te? Dhe Zoti më tha: Aq sa ti të interesohesh për fëmijët e mi, unë do të interesohem gjithmonë për fëmijët e tu. Dhe u ngrita i gëzuar dhe thash: Oh, më intereson kjo, o Zot. Dhe i lash fëmijët e mi dhe vazhdova të lutesha dhe të luftoja për bitë e Perëndisë. Dhe dikur kisha probleme me punën time, i keni dëgjuar dhe herë tjera, po nuk prish punë. Kisha një problem të madhë në punën time dhe shkova dhe u luta dhe thash: O Zot, çfarë do të bëj në këtë punë? Çfarë të bëj, o Zot, jam në një udhëkryq për punën time. Dhe Zoti më tha: Aq sa ti interesohesh për veprën time, aq unë do të interesoheshem për veprën tënde dhe për punën tënde. Dhe përsëri u ngrita i gëzuar dhe thash: Më intereson, o Zot, unë të mundohem në veprën tënde, të interesohem për punët e tua, në mënyrë që ti të marrësh përsi për punën time. Dhe kjo, vëllezër dhe motra, është një sekret i madh. Është ajo që thot fjala Perëndis. Dua, për para së gjithash, të luteni për të gjithë njerëzit, veçanërisht për ato që janë në pushtet, sepse atëherë dhe vetëm atëherë do të jetoni një jetë në paqe me çdo perëndishmëri dhe ndershmëri. Atëherë nuk do të keni pra tronditje as vuajtje. Zoti do t'i marrë përsipër, sepse ti ke marrë përsipër veprën tënde si ndërmjetës, pra që të lutesh për të gjithë njerëzit. Dhe kështu që Perëndia do të marrë përsipër problemet e tua dhe kërkesat e tua. Falenderojmë Zotin për të gjitha. Kështu pra, ju lutem, thot apostulli Paul, të luteni për mua tek Perëndia në mënyrë që të çlirohem nga Judeja dhe të jetë e pranueshme në Jeruzalem shërbesa ime, në mënyrë që të vi tek ju pasi ta kem mbaruar këtë vepër pranë Jeruzalem, të vi me shumë gëzim, por nëpërmjet vullnetit të Perëndisë dhe të prehem bashkë me ju, pra për pak kohë derisa të shkoj për në Spanjë. Për këtë arsye të dashur vëllezër dhe motra, kur t'ju kërkoj një vëlla lutje, mos harroni të luteni për te. Në mënyrë që me të vërtet të jetë vepra e ti, vepër e Perëndisë. Jo për lavdin e ti, por për lavdi dhe nderë të Perëndisë, nëpërmjet emrit të Jezu Krishtit në frymë të shenjtë. Amen, aleluja, Zotit të na bekoj. Për këtë ju lutemi, të luteni edhe për këtë ditë që do të mungojmë, për këtë pak ditë që do të shkojë